Pse s'ma dhe pra? Do të Me që e ka meritu. Do të më ndje për me ta dhënë. Po me dhënë dorën? Me dhënë dorën e ndjeva. Me dhënë dorën? O, të tmerrshme. Mund ta thash atë natë që më pëlqen me qenë çik e vështirë situata. Ka Po jo një herë, ka një herë dhënia e dorës hmm. ose një fjalë qysh duhet është ma e mirë se një përqafim. Vallai nuk e mendoj shumë. Një fjala po. Fjala butë zbut dhe gurin. Po që mis dhe marrim dhe përqafimin. Mos u siguro. Robi po nuk po nuk e mendoj, po nuk shpresoj, Mirë, unë po të them nuk e mos u manifeston. siguro. Nuk e manifeston. Po pate përqafu bolin, zënë se ke- ke përqafu mu. Po pra. Kaq. Apo s'ta me Mos ta u ngacmu anko. me mjes. Dhe ti thua herë, po ikëm më hiqni sysh mos e prekni. Prek njërin, prek tjetrin. Thash, tu ma mirë me pas shok një arush, se sa gjithë këto që... Se sa një banor. Po, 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 po. Ku t'i zihet besën? Tu ke gjithë dhe frikë me i thonë një llaf, se si dihet i di ta përdorin, ta kthejnë kundra. Ke pa mu shpesh për shumë që rri vetëm jashtë? Fus një cigare, dhe ma mirë rri në erë vetëm, thëmë. Vërdalli se mos u ule me nej cep.